Paqja me të gjithë ju të dashur miq, me të gjithë ju që po na ndiqni drejt për së drejti, ju përshëndesim këtu nga qendra Vllazërisë Jeruzalem i Ri edhe dëshirojmë të ndajmë së bashku me të gjithë ju, kudo që ndodheni në këtë moment, Ungjillin e ditës së sotme. Është diela 21 e kohës së rregullt, viti A. Prandaj po ndajmë së bashku me ju, me të gjithë ju, këtë Ungjill. Leximi i Ungjillit shenjtë sipas Mateut. Lumturitë Lumturi të qoftë qoftë ty, ty, o Zot. Zot. Në atë kohë, kur Jezusi arriti në krahinën e Cezaresë së Filipit, i pyeti nxënësit e vet: "Thonë njerëzit, kush është biri i njeriu?" Ata përgjigjen: "Disa thonë se është Gjon Pagëzuesi, do të tjerë Elia, do të tjerë Jeremia ose një ndër profetë." "Po ju," u tha atyre, "shtoni, kush jam unë?" I përgjigji Simon Pietri: "Ti je Mesia, biri i hyjt të gjallë." Atëherë Jezusi i tha: "I lumi ti, o Simon, biri i Jonës, sepse këtë nuk ta zbuloi mishi e gjaku, por ati im që është në qiell. Edhe unë po të them, ti je Pjetër, shkëmb, dhe mbi këtë shkëmb unë do ta ndërtoj kishën time, dhe dyert e ferrit s'do të ngadhënjejnë kundër saj. Ty do t'i jap çelësat e mbretërisë së qiellit. Gjithçka të lidhësh mbi tokë do të jetë lidhur edhe në qiell, e gjithçka të zgjidhësh mbi tokë do të jetë zgjidhur edhe në qiell." Atëherë u urdhëroi nxënësve që të mos i tregojnë askujt se është ai Mesia, fjala e Zotit. Lumturitë Lavdi të qoftë qoftë ty, ty, o o Krisht. Krisht. Të dashur miq, dëgjuam këtë tekst kaq të mrekullueshëm të fjalës së Jezusit, ku Jezusi i jep Pietrit një mision, misionin për të kryesuar apostujt, për të qenë i pari ndër apostujt. Dhe e di mirë, pasardhës të Pietrit janë të gjithë papët, edhe papa aktual Francesco është pasardhës i Shën Pietrit. Prandaj është një mision që vetë Jezusi ja ka dhënë për të udhëhequr kishën e tij. Por ajo që me të vërtetë na bën përshtypje dhe është një traditë në kishë, në të gjithë urdhrat rregulltar, por edhe përpara ardhjes së Jezusit në popullin e Zotit, në popullin e zgjedhur, është ajo tradita e bukur dhe domethënëse që kur një personazh biblik, kur një profet, kur një apostoll, kur një nxënës i Jezusit merr një mision të ri, i jepet edhe një emër i ri. Edhe Pietrit i jepet një emër i ri, Shkëmb. Jezusi thotë: "Sot e tutje ti e shkëmb, ku do të themelohet kisha." Prandaj, unë lutem për ty që po ndjek në këtë moment, që të marrësh një emër të ri nga Jezusi, që të marrësh një emër që do të vlej për përjetësi. Zoti të bekoft.